Këtë vaj. Kjo pilu. Jemi në lokalin e Petrit Fiskës në Roshlik, i cili është kryer në një bujtim me emër shumë të madhë për shkak të servirjes dhe të përpajsimit të gjithë verave që ka Roshniku, me ushqime bio, me prodhim të verës Alpet, me gjithë shka tjetër. Sot jam këtu së bashku me Amit Ajron, një mikun tim të ershëm nga Ladorishti i Makedonisë, rezident në Zvicër. Është shtëpia e shqiptarëve në Zvicër, po është dhe një shqiptar me zemër të madhe, i cili i bëhet stre dhe i atak të gjithë dhe atyre që vënë në nevojë në pozicionin e refugjatëve, të themi, apo të njerëzve që kërkojnë një jetë më të mirë, por edhe një njerëz që pasurinë e tij dhe natyrën për një shqiptar të madh e konverton në bamirësi për njerëzit në nevojë, në investime, në arsim, në shëndetësi, kryesisht në zonën e Librazhdit, po edhe për sponsorizimin e shumë studentëve që u financon bursat, dhe ka një rast këtu në Berat për një vajzë nga fshati Veleshni e njësisë Velabishtit. Pa dyshim që jemi këtu me Avni Lushkun, një nga zërat më të spikatër dhe më virtuoz, njeri më i kërkuar në basmat dhe në folkun shqiptar, dhe i njojtur, jo thjesht është prezent sot Roshnik, po i njojtur nga aksesi që ka krijuar në gjithë prezencën e tij në gëzimet familjare të gjithë shqiptarëve. Kështu që ndihem shumë i nderuar që në Roshnik sot jam me miq të tillë dhe aq më tepër që u bëj të ditur miqve që lajmin që këtu nuk ka ngelur njeri nga Shkodra deri në Saran pa ardhur dhe është impresionuar nga vlerat që fajson Roshniku, nga bukuritë natyrore, një fshat me traditë hershme. Dhe ne po e mbyllim këtë lloj prezantimi kaq simbolik, duke e marrë një këngë se fund fundit ndaj jemi këtu në tavolinë. Ty të faleminderit, do të sugjeroja që shtoja vetëm dy fjalë. Është kënaqësi për mua që jam pjesë e këtij eventi të ngushtë shoqëror dhe të mirë dhe të pastër. Falenderoj shumë të Zotin e lokalit, Zotin Petrit, për këtë pritje në bujare të mrekullueshme, edhe të vllajnë e ti, Fredin. Është kënaqësi, do vazhdojmë si që tha deputeti jonë i nderuar dhe inshallah me mandat tjetër, dhe miqë e miqë pajsojnë, do vlerësojnë njeri unë jo partitë. Inshallah Zoti është i madh. Ju përshëndesim me një këngë. E po gabimi që bëra për më kunde për të përshë nga një po mosë të një për për kunde i apo po je po në nga në të tajë e po mosë të një për për kunde i apo po je po në nga në të tajë edhe ka bini në që para brama une pata me shanjani o si do i para bërë në njani ja më moje po këllë me në shanjani a po po si do i para bërë në njani ja më moje po këllë me në shanjani a po djali që marte lo Siamo moglie e moglie, siamo moglie, e potete dire che siamo moglie e moglie.
Oprește-te ca și tu ar fi China, oprește-te!